Në procesin e rinisur të dosjes Gërdecit në gjykatën e posaçme, për 4 orë u pyetën 11 dëshmitar, të plagosur në ngjarje dhe të afërm të personave që mbetën të vdekur. Zamira dhe Feruzan Durdaj, që humbën fëmijën e tyre, thanë në seancë se shpërthimi i Gërdecit edhe 15 vjet më pas vijon të jetë një krim shtetëror. Ndërsa avokatët gjatë pyetjeve vunë dukje se dëshmitarët nuk kanë patur asnjë marrëdhënie pune apo kontakt me ish-ministrin e mbrojtjes, por me kompaninë private në fabrikë. Po ashtu ata nënvizuan se ish-ministri Mediu nuk ka qenë asnjëherë në Gërdec. Fakt ky i pranuar edhe nga dëshmitarët. Mbrojtja shtoi në seancë se dëshmitë nuk kanë lidhje me akuzën për shpërdorim detyre ndaj Mediut. Zanafila e shpërthimit nga saldimi i një karroce dore u rrëfye edhe një herë nga roja e fabrikës. Ditën e shpërthimit isha në punë dhe te porta kryesore më erdhi një fëmijë që kërkonte të jepte ushqimin të ëmës. Qesen e mora unë dhe jam futur brenda deri tek porta e dytë. Aty pash flak pranë një karroce, ndërsa njerëzit filluan të bërtisnin. Për shkak të barutit, flaka u përhap me shpejtësi dhe ika me vrap. Më pas, kam mësuar se aty afër bëheshin saldimet e karrocave të dorës nga Qemal Deliu. Kam parë Qemalin që atë ditë ka dalë 2-3 herë jashtë për të salduar karrocat dhe të gjitha lëvizjet bëheshin me lejen e përgjegjësit. Dëshmitarët e tjerë thanë se as nuk ishin trajnuar, as nuk kanë pasur rregullore të shkruar për kryerjen e demontimit. Po ashtu, atyre nuk u janë kërkuar dokumente për regjistrimin në punë. Avokatët nga ana e tyre ngritën pretendime për qëndrime subjektive dhe i kërkuan gjykatës të bëhet një riekspert i ngjarjes. Seanca e radhës me 15 dëshmitarë të tjerë do të mbahet në 27 tetor.